Dhuro gjak, bëu arsyeja pse dikush buzëqesh sërish. Me këtë moto, Qendra Kombëtare e Transfuzionit të Gjakut, në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, kanë organizuar në Universitetin Aleksandër Mojsiu fushatën vullnetare të dhurimit të gjakut. Të hënën nisi dita e parë e dhurimit të gjakut në mjediset e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Curila dhe interesi i studentëve nuk mungoi. Të hënën dhe të martën, fushata e dhurimit të gjakut në ndihmë të fëmijëve talasemik regjistroi dhuruesit e parë në godinën universitare në Curila, ndërsa në vijim në datat 16, 17 dhe 18 prill, stafi mjekësor i Qendrës Kombëtare për Transfuzionin e Gjakut mësohet se do të vendoset në kampusin universitar të spitalës, aty ku dhe dhuruesit pritet që të jenë më të shumt. Kristo Raca, mjek pranë Qendrës Kombëtare të Transfuzionit të Gjakut, foli rreth rëndësisë që ka procesi i dhurimit të gjakut për njerëzit në nevojë, veçanërisht për fëmijët talasemik. Sot organizojmë këtë seson dhurimi në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Pjesëmarrja duket e kënaqshme. Dhurimi i gjakut është një akt human, shpëton një jetë, buzëqeshin më shumë fëmijë talasemikë dhe njerëz në nevojë. Me këto kohë që po ka këtë dhurim e gjakut në institucione shtetërore, nuk ka mungesë, po nevojat janë të përditshme. Duhet të dhurojmë me çdo ditë sasitë të mjaftueshme për të përballuar nevojat gjithmonë në rritje. Jemi shumë të kënaqur me këtë sensibilizim që është bërë këtu në këtë universitet. Dhe vetë studentët që dhuruan gjak u shprehën të kënaqur që u bën pjesë e kësaj nisme. Për të ndihmuar fëmijët në nevojë, të bëjmë mirë sa kemi mundësi të bëjmë. Ne po e bëjmë këtë për mirësi, për fëmijët që janë në nevojë, edhe të mundohemi sa më shumë aq më mirë të jetë nga ne. Ndjehemi shumë mirë, pasi ne po mund të shpëtojmë një jetë. Një jetë e një personi që ka nevojë. Fushata Dhuro gjak bëu arsyeja pse dikush buzëqesh sërish, synon të ndihmojë ata që kanë më shumë nevojë, duke siguruar rezerva jetike për personat që nevojiten, për personat që kanë nevojë për gjak në mënyrë permanente dhe për të kontribuar në shpëtimin e jetëve në situata kritike.